الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم من اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ما أمرن الله تجد مشيش متمشيروست فلندرم الله جل جلاله زوت كريوس نبوترا مرسي ذا بكيمة زوت جل جلاله تشوفشن بتداشر نتي ذا درقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekën dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelalu i lutem duke thënë o Allah o Zoti im, ne të lutemi ty o Zot që të na dhurosh xhenetin, sa të jemi gjallë o Zot na mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilëmi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa të jemi gjallë o Zot na e mundëso që të largohemi nga çdo gjë që mund bëhet shkak dhe sebeb për të dënuar në zjarrin e xhehenemit. Allahu t'i lutem na e forcoj besimin dhe imanin. Allahu t'i lutem na e rregulloj dhe përmirësoj punët e botës tjetër. Allahu t'i lutem na e rregulloj punët e kësaj bote. Allahu t'i lutem që jeta jonë të jetë shkak që të na shtohen sevapët dhe të mirat. Allahu t'i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me të në nëmbyllin regjistrat e gjunaheve. Amin. I lutëm Zotë Gjellë Gjellanë hu, në e mundësoj sa ti jemi gjallë të bëjmë veprat mira, në e mundësoj sa ti jemi gjallë të largohemi nga të kësijat, në boj për njerëzve që i duan njerëzit pa interes, në boj për aty në njerëzve që kanë atë pozitë të këzoti, sa që nëse Zotë ka marrë vendim për të ndëshkuar një popull, në largoj për ati populli pa qenë ne prezent. Amin. I lutëm Zotë Gjellë Gjellanuhu që t'jemi sonte, gjithë pa përjashtim, për aty në njerëzve për cilët profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam ka përgëzuar duke thënë, sa herë që një grumbull njerëzish mblidhen për të lexuar fjalën e Zotit ose për të përmendur Zotin, Allahun, mëshira e Zotit do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft, do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Allahu na qetësof zemrën dhe shpirtrat, do të rrethohen nga melajket, plus Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e Zotit, Allahu do t'i përmend atje ku është ai, plus Zotin që të jemi ne për këtyre njerëzve. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kur këta njerëz çohen nga këto takime dhe grumbullime, dikush nga qielli thërret, çohuni se Zoti u ka fal gjunahet. Gjithat këqijat që i keni pas, Zoti u ka kthyer se vape, lut Zotin e madh që të jemi ne të gjithë pa përjashtim për këtyre njerëzve. Amin. Thot një poet arab, ala kulle shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yaghtarun aw fala yaghtar bi tibil insi bi tibil aishi insanu. Çdo gjë kur plotësohet, fillon dhe paksohet. Për këtë arsye edhe njeriu nuk ka pse të mashtrohet.
Edhe jeta e kësaj bote, kështu është. Vjen një moment që plotësohet, dhe mbas plotësimit, fillon paksimi, derisa të shkoj në fund. Faktikisht, ky është ligji me cilin funksionon çdo gjë. Mirë po, ky ligj brenda vetvetes ka një surprizë. Dhe surpriza e këtij ligji është se nuk është të thënë që ky ligj të zbatohet në çdo rast. Pra në përgjithësi kështu shkojnë punët. Dobët, fort, pastaj vjen duke rënë derisa të shkojnë në momentin e fundit. Mirë, po kjo nuk është të thënë, dhe ky është momenti që ne duhet meditojmë shumë, nuk është të thënë që gjërat shkojnë kështu vazhdimisht. Se ka njerëz që e nisin, pa arrit në maj, ose pa arrit të ajo pika kulminante, kputen, mund kputet dikush, që është mbargun e nonës, mund kputet dikush sa po lind, mund kputet dikush tjetër, në një mosh shumë të re, mund kputet dikush tjetër, dhe mund kputet dikush kur arrin kulmin, dhe a i mendon se tani ka ko, derisa të shkoj, mirë po aty në kulm, edhe kputet. E kështu me radhë. E normalisht, njëri ju, njët në kësaj bote, vetëm nga ky moment i zhvillimit jetës dhe kësaj surprize që është brenda jetës, duhet të jeti kujdesshëm. Duhet të jeti kujdesshëm se jeta e njeriut në këtë botë është një shans që i jepet, i cili nuk përsëritet më. Shumë njerëz nuk janë që kanë qenë, kanë jetuar, kanë ngrënë dhe kanë pirë këtu, në këtë vend ku jemi ne. Dhe ne do të vi një ditë që nuk do të jemi më këtu, po do të ketë tjerë në vendin tonë. Shancin, mundësin, Zotë e ebë gjithë një ju që vjenë në këtë botë. Për të siguruar vetës ti lumëturin e botës tjetër, e asaj që vjenë bas largimin nga këtë botë, po pse jo edhe lumëturin e kësaj botë. E jeta e njërë jutë, me gjithë harkoren e vetë, pra ata që do të përjetojnë harkoren, apo pra ata që nuk e përjetojnë, është një mundësi që njëriu të fitoj kënaqësinë e Zotit, duke realizuar qëllimin për cilin Zotit e solli jetën në kësaj bote. Dhe largimi njëriu nga jeta e kësaj bote nuk do të thot fundi i ti, po faktikisht do të thot fillimi i asaj që ai ka përgatit me duart e ti në jetën në kësaj bote. Kjo nuk është fjala ime, kjo është fjala e të gjithë pejgamberëve të Zotit. Kjo nuk është fjala ime, por kjo është fjala e Zotit Xhelle Xhelaluhu, i cili na ka lajmëruar se njeriu përgatit të ardhmen e tij, ku e përgatit në jetën e kësaj bote. Kështu që njeriu sa është në këtë botë punon, lodhet dhe mundohet dhe se merr kush në llogari, si e jep llogarikun. Dhe pastaj do të vinë një moment tjetër, si për çdo gjë normale, që për çdo gjë që bën njeriu do të japë llogari. Kështu që në këtë botë ti punon pa llogari, do të vinë një moment tjetër që do të japësh llogari, po s'do të kesh më mundësinë për të punuar. Ky rrugtim i njeriu në jetën e kësaj bote është jeta e tij, dhe ky rrugtim i njeriu në jetën e kësaj bote do të thotë se përfundon duke takuar Zotin Xhelal Xhelalun. Të kuptosh besimin dhe të jesh në besim janë dy gjëra. Njëherë njëriu duhet të jetë i udhëzuar për të kuptuar se ç'është besimi. Pastaj ka nevojë për udhëzim që të qëndrojë në besim dhe të vazhdojnë të. Çdo gjë që ka të bëjë me jetën e gjallësave në jetën e kësaj bote është përfshirë në një kapitull të Kur'anit. Ky kapitull quhet El Fatiha. Çdo gjë që ka të bëjë me gjallësat në këtë botë, ditën e llogarisë, në botën tjetër, është përfshirë në një kapitull. Gjithë feja
Nga aja e saj deri tek zhja e saj është përfshirë në një kapitull të Kuranit, që quhet El-Fatiha. Të gjithë pejgamberët dhe misioni i tyre është i përfshirë në një kapitull, El-Fatiha. Të gjithë librat dhe misioni i tyre është përfshirë në një kapitull, është El-Fatiha. Gjithë jeta jote është pikërisht në El-Fatiha. Për këtë arsye dhe në mesin e El-Fatihas bëhet dallimi mes asaj që i takon Zotit dhe asaj që na takon neve. Dhe ajo që i takon Zotit dhe ajo që i takon njerëzit bëhet një lidhje mes tyre me një ajet të mesëm. Kështu që kemi tre ajete që kanë bënë me Zotin, tre ajete që kanë bënë me njeriu dhe kemi një ajet i cili është i ndarë me Zotit dhe njeriu, i cili është dhe besa mes ose beslidhja që ka gjithë se cili prej besimtarve me Zotin Xhellal Xhelalu. Tre ajetet e para të surës El-Fatiha flasin për Zotin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin. Tre ajetet e dyta, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim, waladdallin, kanë bënë me njeriu. Dhe ajeti i mesëm është iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, që ka të bëjë me Zotin dhe me robin. Pra besa mes robit dhe Zotit. Pra nëse do t'i kesh punë të mirë me tre ajetet e para që të realizohet për ty, tre ajet që të realizohen për ty, tre ajetet e dyta duhet të jesh i lidhë me Zotin nëpërmjet beslidhjes që quhet iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Vetëm ty të adhurojmë. Do të ndalim pikërisht tek ky ajet dhe do të ecim në çdo moment i cili është moment që ka të bëjë me njeriu dhe me këtë ajet kuranor. Si më thënë, si që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Zotin Xhellal Xhelaluhu e kemi ku? Në fund të rrugës. Dhe rruga që çon për tek Zoti ka një emër, Islam. Me këtë rrugë, në këtë rrugë kanë ecur të gjithë profetët e Zotit. Pa nuk është se ka pas fe shumë apo besime shumë apo profet shumë. Të gjithë kanë ardhur me një mision, të gjithë kanë ardhur me një qëllim. Dhe të gjithë profetët ju kanë treguar njerëzve të njëjtën rrugë. Kjo rrugë se ka emrin Islam. Kjo rrugë ka një fund të qartë që quhet takimi me Zotin Xhellal Xhelalu. Dhe këtë rrugë të gjithë pejgamberët ja kanë treguar popujve të tyre, posa ka qenë e afatizuar. Ibrahimi kishte kohën në vetë, mbaroi koha, erdhi prej tjetri, mbaroi koha, erdhi tjetri, mbaroi koha, erdhi Mojsiu, Musaj, i mbaroi koha, erdhi Jezusi, Isa alayhisalatu wasalam, mbaroi koha e tij, erdhi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasalam. Kështu që pejgamberët nuk kanë sjell fe të ndryshme, pejgamberët kanë sjell një fe. Faktikisht ligjet janë shfuqizuar, jo fet. Atë që e ka thonë Ademi alayhisalatu wasalam e ka thënë dhe Nuhu. Atë që e ka thënë Nuhu e ka thënë dhe Ibrahimi, atë që e ka thënë Ibrahimi e ka thënë dhe Musaj, atë që e ka thënë Musaj e ka thënë dhe Isaj, atë që e ka thënë dhe Isaj e ka thënë dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, të gjithë kanë thënë të njëjtën gjë, të gjithë janë përqendruar në të njëjtën gjë, të gjithë kanë orientuar tek e njëjta gjë, pavarësisht se ligji ndoshta nga profetin profet ka ndryshuar si varësi e kohës, kushteve, rrethanave, kulturës, traditave etj. Etj. Kush nuk ka fe, është një fe, Islam, që do thotë dorëzim në nështrim ndaj Zotit Xhellal Xhelaluhu. E ne pikërisht do të ndalemi ke kjo rrugë që quhet Islam dhe përfundon tek Zoti Xhellal Xhelaluhu. Kjo rrugë ne jemi koshient se nuk është një rrugë e shtruar me lule, po është një rrugë që ka sprovat e veta. Kjo rrugë faktikisht, pavarësisht se ne i themi rrugë, po faktikisht është si një urë,
që kalon mbi jetën e kësaj bote, ku njëri jo do të jetë i vëmendshëm dhe do të kalojë me sukses, ose nuk është i vëmendshëm, hutohet, ngel, bie poshtë e tjerë e tjerë, dhe përfundon jeta e tij me një dështim total, duke mos e ditë njëri ju pse erdhi, përse erdhi, nga erdhi, çfarë do të bëhet me të, cili është qëllimi i ardhjes tij, ku do të përfundojë dhe si do të jetë puna e tij. Pyetje, cilat nuk gjejnë përgjigje as në filozofi, as në psikologji, as në sociologji, dhe as në shkencë tjetër e cila ka marrë përsipër trajtoj çështjet që kanë bënë me njeriu. Ajo gjen përgjigje diku tjetër, ajo gjen përgjigje në shpallje, në revelat, në zbulesën hyjnore. Për këtë arsye në këtë rrugëtim, i cili është i gjatë, aq sa është i gjatë është dhe i shkurtër, aq sa është i qartë është dhe i paqartë, njeriu ka nevojë që vazhdimisht të ushqehet, vazhdimisht furnizohet në mënyrë që ta kalojë me sukses. Sepse shejtani i mallkuar ka zënë prit. Sepse shoqënia ka zënë prit. Sepse jeta në cilën zhvillohet jeta e individit ka zënë prit. Sepse dëshira dhe tekat kanë zënë prit. Sepse tundimet kanë zënë prit. Kështu që nuk është e lehtë, ne mund ta suportojmë shumë të lehtë situatën, por faktikisht nuk është aq e lehtë sa që e mendon njeriu, hajse nuk ka probleme kaloj lehtë dhe thjesht. Faktikisht kjo çështje duhet marrë me seriozitet. Dhe kjo çështje duhet parë mirë, sepse Zoti i Madh Xhella Xhelaluhu na ka treguar se ke të bësh me një botë e cila është shumë mashtruese dhe e rrem. Për këtë arsye njeriu duhet të jetë i kujdesshëm. Dhe ne inshallah taala do të ndalemi, besoj do të jenë një ose dy tema që do të jenë dhe përmbledhja e të gjithë temave që ne i kemi përmend në lidhje me këtë rrugëtim për tek Zoti i gjithësisë, i cili ka momente, i cili ka përshkallëzim deri në momentin kur do të takojmë Zotin Xhelaluhu. Atë le të themi edhe një herë tek ajeti që ne e lexuam, ajeti i mesëm i surës Al-Fatiha, që është dhe besa ose beslidhja mes njeriu dhe Zotit ti. Më njëherë mbasi njeriu besaton ose besatohet me Zotin e ti, i kërkon Zotit më njëherë mbas kësaj, çfarë? Ihdina siratal mustaqim. O Zot, na udhëzo në rrugë të drejtë. Vetëm ty ta adhuroj, dhe vetëm prej teje kërkoj ndihmë që të kem sukses në adhurimin tënd. Prej teje kërkoj ndihmën që të jem adhurues i yt. Ti je i sigurt, o vllaze, nëse Zoti nuk të pranon për të qenë prej adhuruesve të tij, nuk të pranon dhe pikë. Ti je i sigurt se është privilegj që të dallohesh nga të tjerë duke qenë adhurues i Zotit. Se Zoti nuk ka nevojë për përkushtimin e të përkushtuarve. As nuk e dëmtojnë atë mëkatet e gjunahqarve, mëkatarve. I pari dhe i fundit që përfiton për kësaj punë është njeriu. E nëse Zoti ta ka çel derën për të parë dritën e tij, kjo është mirësi dhe privilegj. E nëse nuk ta ka çel, do të thotë se nuk e meriton dhe nuk jep për të zgjedhurve të Zotit. E adhurimi i Zotit Xhella Xhelaluhu është adhurim i cili e bën njeriu të ndihet mirë edhe nëse është i vetëm në këtë rrugë. A ka mundësi që të ndodhë që njeriu në këtë rrugë të jetë i vetëm? Varet, kjo është relative, si e shef. Mund të jesh i vetëm me kuptimin që s'ka të tjerë që adhurojnë Zotin përveç teje, siç ka ndodhur rasti me kë, me disa pejgamberë të Zotit. Ka qenë ai vetëm dhe askush përveç tij. Faktikisht ai ka qenë vetëm për momentin, po faktikisht ai nuk është vetëm,
sepse shumë të tjerë përpara ti dhe shumë të tjerë mbas ti do të jenë adhurues të Zotit Xhelel Xhelal. Kështu që nuk është i vetëm besimtari në këtë rrugë. Për këtë arsye, kur themi ne ihdina siratal mustaqim, më njëherë mas të themi ihdina siratal mustaqim, çfarë themi? Siratal ladhina an'amta alaihim. O Zot, më udhëzon rrugë të drejtë, në rrugën e atyre që ti o Zot i ke begatuar me mirësitë dhe bekimet e tu. Kush janë këta njerëz? Kush janë këta njerëz? Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Kjo është rruga e profetëve, rruga e të sinqertëve, rruga e dëshmorëve dhe rruga e njerëzve të mirë. Kështu që besimtari asnjëherë nuk ndihet keq, edhe nëse është i vetëm në këtë rrugë. Pse? Të kesh Zotin nuk je asnjëherë vetëm. Je kap me shtyllën më të rëndësishme, je tek streha më e sigurt. Dhe e dyta, faktikisht nuk je vetëm, se shumë për para teje e kanë shkel këtë rrugë, dhe shumë bas teje do të shkelin këtë rrugë, mund t'jesh momentalisht, mund t'jesh përkohësisht, ama kur nuk je vetëm. Për këtë arsye, kjo është një mirësi, pra nëse e gjen veten në Islam, kjo është një mirësi që ti vazhdimisht duhet ta falenderosh Zotin, për arsyet që unë përmenda më herët. Për këtë arsye dhe është mirë që muslimani sa herë që e fal vitrin bëj një lutje dhe një dua. Kush është ajo lutje që ne kur falim vitrin që e bëjmë? Duaja e kunutit. Çfarë fillon, si fillon kjo lutje? Allahumma hdini fi men hedejt. O Allah, o Zoti im, më udhëzo dhe më oriento në rrugën e atyre që ti ke udhëzuar dhe orientuar. Pra besimtari gjithmonë e kujton veten e tij dhe i thot, o Zot, mbaj, më mbaj, ma mundëso që ti jem në rrugën e njerëzve që ti ke udhëzuar. Thot njëri prej dietarëve të Islamit kur e komenton këtë hadith ose këtë lutje, thot këtu Zoti i Madh i ka dhënë mesazhin njeriu që asnjëherë mos ndihet vetëm. O Allah, më udhëzo, më oriento me njerëzit që ti i ke udhëzuar dhe i ke orientuar. Ka thonë Ibn al-Qayyim, Zoti e mëshiroft, kjo dua, duaja e kunutit, ka në vetvete tre momente interesante. Momenti i parë, lutja që lexohet të konteksti jashtëm, që do të thotë, ti thu, Allahumma hdini fi men hedejt, o Allah, më udhëzo mua me të udhëzuarit. Apo jo, pra ti po i lutesh Zotit që ti jesh edhe ti në rrugën e tyre. Lutje. Momenti i dytë është momenti i ndërmjetësimit. Ti po i lutesh Zotit në emër të besimit që ty të ka udhëzuar, sepse është interesante kjo, që të të mbaj në rrugën e të udhëzuarve. Sepse kemi disa momente në lidhje me udhëzimin, është ta kuptosh, ta përvetësosh dhe të vazhdosh në të. Një ju mund ta kuptoj, po nuk udhëzohet. Një për sociologëve më të mëdhej sot botëror, që konsiderohet për njerëzve më të shquar në sociologji, në librin e tij të sociologjisë, kapitullin bifet e njës librin e ti me surën Ad-Duha. Vetëm se nuk thotë kjo është surën Ad-Duha. Në fund fare jesë qaron, e njës a thotë këtë kapitull me një kapitull nga Kur'ani. Dhe kapitulli Ad-Duha vetëm shkon shpi dhe ledzojë shqip qështë dhe zdo të thotë. Atëherë ti po kërkon për Zotit, një, po ndërmjetëson në përmjet besimit që ajtë udhëzoj, po e bën besimin që ty Zotit adhuroj si dhurat, si ndërmjetësim tani, ke kalu, nga faza e kërkimit, në fazën e ndërmjetësimit, po i thu Zotit o Zot, për hirë të asaj që ti më ke udhëzuar më mbaj. Dhe momenti i tretë, është momenti i nënshtrimit dhe përgjërimit.
Pra ti nuk e sheh veten tënde në këtë lutje, dhe kështu faktikisht besimtari nuk do ta shohë veten e tij, se po bën diçka kush e di se çfarë me adhurimin e tij. O Zot, më udhëzo me ata që ti i ke udhëzuar. Po O Zot, un jam një prej tyre, nuk e ndjej veten se jam kush e di se çfarë, ë? Si tha Ibrahimi alayhiselam kur i lut Zotit, çfarë tha? Wa alhiqni bis salihin. O Zot im, më bëj mua në vargun, më fut në vargun e njerëzve të mirë. Ibrahim a.s. më i përzgjedhur i Zotit, më i dashur i Zotit, thot Zotit, më fut dhe mund turm, në turmën dhe në vargun dhe në karvanin e njerëzve të mirë. Shprehje e kujt, ç'është kjo shprehje e kujt? Shprehje e në nështrimit ndaj Zotit Gjelle Gjelaluhu, se mua mjafton o Zotë im që ti më ke përzgjedhur. Kjo është rëndësishme. Pastaj se si i ndan ti punët, kjo është punë jote. Pa e rëndësishme është që unë t'jem në vargun e tyne. Le të kthehemi edhe herë tek ajeti ku Zotë thotë, vetëm ty të adhurojmë. Kur themi vetëm ty të adhurojmë, çfarë nuk kuptojmë me fjalën adhurim? Nuk kuptojmë një emër shumë të përgjithshëm. Fjala adhurim është një emër i përgjithshëm që përfshin të dukshmen dhe të padukshmen e njeriu. Çdo gjë që ka të bëjë me njeriu kur ai e bën diçka për të arritur kënaqësinë e Zotit. Qoftë kjo e dukshme, ti thu subhanallah, elhamdulillah, jep një lëmosh, buzëqesh në fytyrën e dikujt, etj, etj. Qoftë kjo e pa dukshme që janë ndjesit që përjeton njëriju, si që është mbështetja në Zotin, si që është dashuria për Zotin, si që është dashuria për profetin, si që është dashuria për besim të që janë ndjenja shpirtërore, e dukshme, ajo që e përmendëm, e pa dukshme, e rëndësishme është që tjetë e kanalizuar të knajtësia e Zotit, e mbështetur mbi argument. Dhe kur themi adhurim, nënkuptojmë njërën prej katër gjërave. Nënkuptojmë njërën prej katër gjërave. Besimin e zemrës, që do të thotë njeriu në vetveten e tij, pohon dhe është i bindur për vërtetësinë e asaj që beson. S'ka më si dyshim në atë që besoj, se Islami është feja e vërtetë, e pranuar tek Zoti, se Muhamedi s.a.s. është i dërguar i Allahut, se Zoti Allahu është i vetmi Zoti që meriton të adhurohet, dhe se rruga e vetme që mund ta çojë njeriu tek Zoti është Islami, dhe se ka Zot i cili është i përkryer dhe i përsos absolut me emra dhe me atribute, ka melajke, ka engjëj, e kështu me radhë. Çdo gjë e beson me një besim të sigurt, i bindur dhe me një besim patundur për çdo gjë që Zoti ka lajmëruar. Dë, është shprehja e besimit. Pra nuk mjafton që njëriu thjesht besoj, kjo është e vërtet. Dhe unë jam shumë i bindur që kjo është e vërtet, po pa tjetër këtë, ai që e beson, duhet ta deklaroj që është shprehja e besimit që i themi në ndryshe shahadeti ose kredoja e islamit. Tre, puna e zemrës. Që do thot edhe zemra punon. Ashtu si që punon njëriu me namazin, me agjërimin, me zeqatin, me haxhin, e kështu me radhë, edhe zemra brënda saj punon, që do thot ka frikën, ka dashurin, ka urrejtjen, ka mbështetjen, ka sinceritetin, ka takuan, e kështu me radhë. Katër, punët e gjymtyrëve. Punët e gjymtyrëve, që do thot gjuha ka punët e veta, që duhet i bëj, sytë kanë detyrat që duhet bëjnë, veshët kanë detyrat e veta, durët kanë detyrat e veta, komët kanë detyrat e veta, koka ka detyrat e saj, trupi njëriut ka detyrat, çdo gjymtyr ka detyrat e veta, po ne nuk do të ndalim në detyra, sepse janë gjëra që ne i kemi marrë, thjesht po bëjmë një si përmbyllje ose rezume të këtyre tematikave. Kur quhet adhurimi adhurim?
kanë thënë adhurimi quhet adhurim, atëherë kur në vetvete përmban 5 kritere. Normalisht këto 4, 5, edhe mund të harrohen, e rëndësishme është që ne t'i përmendim, sepse do të mbeten, inshallahu ta'ala. Adhurimi quhet adhurim atëherë kur ka nënshtrimin për uljen, këtë bësh me Zot, atëherë këti Zotit duhet me ju për ullë, duhet me ju nënshtru, se është Zot, është absolut. Dhe ne jemi krijesat e ti. Dhe çdo gjë që ka të bëjë me ne varet dhe është në dorën e ti. Atëherë nënshtrim ndaj Zotit dhe për ullje. Dy, dashuri. Dashuri për Zotin. E duam Zotin ton. Pse? Sepse është burimi i gjithë mirave për ne. Nëse ke sy që dallon më ton ngjyrat, të thotë se dikush t'i ka dhuruar, së shpronë e babit, as pronë e mamit, që ti ka dhonë, me tapi, po kështu dhe veshët dhe gjitha mirësit, jo vëdhëm kaq, po edhe oksigeni që thith, jo vëdhëm kaq, po edhe djeli që të ngrohë dhe tjep drit, jo vëdhëm kaq, po edhe toka mbi cilën ti ecën, jo vëdhëm kaq, po ardhja e profetëve dhe profetit, sallallahu, zbritja e librave dhe e Kur'anit, e obligon besimtarin që ta dojë Zotin e ti, sepse gjitha këto të regojnë se Zoti ka të reguar kujdes ndaj teje, a nuk duhet ta duash atë që të regon kujdes ndaj teje? Dashuria ndaj ti është shenjë mirë njohje ndaj mirësive dhe begative të ti. Atëherë thamë, në nështrim me për ullësi, dashuri, e treta, frikë prej ti. Ska kuptim që ai tjetë burimi gjithat të mirave për ty dhe ti mos tjesh korrekt me atë që ai e don ose me atë që ai e urren. E katërta, shpresa e madhe të ky Zot i cili s'ka nevoj për adhurimin e adhuruzve dhe nuk e dëmton mëkati i gjunafqarëve, i mëkatarëve. 5, përhershmëria, vazhdimësia. Pa nuk mund tjetë adhurues në një kohë dhe pastaj të heqë dorë nga adhurimi. Adhurimi duhet vazhdoj deri sa njeriu përjeton të mirat e Zotit ti në këtë botë. Dhe deri kur njëri i përjeton të mirat e Zotit të ti në jetë në kësaj botë, deri në momentin e hekje së fundit të frymës dhe daljes së shpirtit. Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. E Zotin tënd adhuroje deri në momentin e fundit të jetës, deri në vdekje. Ky është adhurimi i Zotit Xhella Xhelalu. Atëherë le të futemi pikrisht tek momentet e këti rrugëtimi për tek Zoti, këto momentet cilat e ndimojnë njëri unë për qenë i sukseshëm në këtë rrugëtim. Sepse shumë njërës i futen ose përbalen me informacionin, po varet se sa ky informacion lënë gjurëm apo ndikohen për këti informacionin. Lusë Zotin e madhë, a ishi në i ka hapë sytë dhe në i ka qelë zemrat për të parë dritën e Zotit, në e mundësoj që të vazhdojmë deri në momentin e fundit kur do të largohemi nga kjo botë për të kaluar në një vendbanim tjetër që quhet vendbanimi i mesëm, vendbanimi i jetës së varrit. Për para se të futemi në rrugëtim, dhe këta e kemi thënë qysh në ligjratën e parë, besimtari duhet të ketë parasysh 4 gjëra. Dhe këto 4 gjëra është mirë që besimtarin ta shoqërojnë në çdo pikë furnizimi. Ne do të bëjmë së bashku një rrugë të gjatë dhe do të ndalemi në pikat e furnizimit të kësaj rrugë të gjatë
Dhe është mirë që në çdo pikë furnizimi që do të ndalemi, ti kesh parasysh këto katër gjëra. Dhe s'do të harrosh kur. E para, ti jesh i zgjuar kur kalon në këto pika furnizimi. I zgjuar nuk kam për qëllim zgjuarsinë dhe mençurinë, po kam për qëllim ti jesh me sy hapt. Mos ti jesh në gjumë. Ka njerëz që vinë në këtë botë, e jetojnë këtë botë dhe largohen nga kjo botë, dhe që është nga momenti që vinë në ndërgjegjësim dhe deri në momentin kur largohen nga kjo botë janë në gjumë. Nuk i jepet shansi, nuk i jepet mundësia dhe nuk e kanë fatin që të zgjohen qoftë edhe një herë. Kjo është fatkeqësi shumë e madhe. Ndërsa ne si besimtar do të jemi vazhdimisht të zgjuar, jo në gjumë pra, dhe jo vetëm kaq kështu, po të zgjuar në çdo moment, përveç momentit kur jemi në gjumë realisht, është muhabet tjetër, asaj nuk kemi ç't'i bëjmë sepse është ligji i Zotit që njeriu duhet të flejë gjumë. Kurse në rastet e tjera duhet të jemi vazhdimisht të zgjuar, duhet të jemi vazhdimisht të zgjuar, më mirë themi, ja, shqip, të jemi vazhdimisht zgjuar. Po çdo të thotë ti jesh zgjuar, dëgjoj një përkufizim interesant, thotë mërzitja e zemrës prej frikës së ose prej shqetësimit të dëshirës së dikujt për të qenë koshient. Kur zgjohet njeriu, zgjohet me qef apo zgjohet si i trëm? Faktikisht kush është bërë sebeb? Mund të jetë zilja e celularit, mund të jetë zilja e orës, mund të jetë babai, mund të jetë mamaja, mund të jetë shoku, nuk e di. E rëndësishme mirë, po është një moment që njeriu kalon nga një fazë në një fazë. Është një moment kur kthehet shpirti në trup dhe ky kthim i shpirtit në trup, shoqërohet me tronditje, sepse një qenje tjetër dhe bërton në një qenje tjetër gjë që shoqërohet me zgjim. Muslimani kështu duhet jetë, i zgjuar vazhdimisht, i kujdesshëm. Momenti i dytë është vullneti i tij. Çdo thot vullnet, dëshira e prerë për të vazhduar rrugën. Atë duhet me qeni zgjut, si thamë duhet t'jesh zgjuar, një, duhet t'kesh vullnetin, dhe e treta, mendimi duhet t'jetë në vend, mendjen, duhet a kesh përqëndrim, t'jesh i përqëndruar. Çdo të t'jesh i përqëndruar, di se çfarë duhet marrës dhe çfarë duhet lesh. E katërta, lapsin për të bërë llogarit. Ku jam, si kam hec, pritjer ta shoh punën. Ose thënë ndryshe, qartësia, ti jesh i qartë. Pra, zgjuar me vullnet, ti jesh me dëshirë, vullnetin e thamë dëshirën, ti jesh, si më thënë, i orientuar se çfarë do të bësh, dhe të kesh qartësin se ku do të arrish. Lutë Zotin e madh që të jemi të gjithë prej këtyre njerëzve. Atëherë, këto gjëra duhet i kesh parasysh në çdo moment prej këtyre momenteve që ne do të ndalemi tani. Tani do të fillojmë me këto pikat e furnizimit, po ne nuk do të ndalemi me detaje, sepse me detaje mi ndalë në kohën e vetë, ne thjesht do t'i përmendim dhe diçka që ka qenë interesante që duhet mbajt mend
dhe pastaj do të ecim me pikat insha Allahu Taala. Për gjërave të para që përmenden është qëllimi. Pika e parë e furnizimit është kthjellësia e qëllimit. A thamë ne që është një rrugë. Islami është një rrugë që të çon tek Zoti dhe Zoti po të pret me duar hapur në fund kësaj rrugë. Për këtë arsye kjo ka nevojë që ti të kthjellosh, qartësosh qëllimin. Je fut dhe po i futesh pikrisht për këtë qëllim apo ke për qëllim diçka tjetër. Ti je i sigurt se nëse nuk i futesh me këtë qëllim, që është kënaqësia e Zotit, arritja e kënaqësisë ti, të fitosh atë bekimin e Zotit, të fitosh xhenetin e Zotit, nëse nuk është ky qëllimi atëherë, ti mund të lodhesh, mund të mundohesh, mund të bjerë i pretku, mirë po, s'fiton gjë në botën tjetër. Atëherë qëllimi dhe kthjellësia e qëllimit, kjo e bën njeriu që të jetë larg çdo lëkundje. Kur qëllimi është i qartë, s'ka lëkundje, nuk ka tronditje. Kjo e bën njeriu që mos të hutohet me imazhet, po të merret me thelbin e gjërave. Kjo e bën njeriu që çdo të vështirë ta ketë lehtë. Ai që ka qëllime të larta, ai që ka ambicie, ai që ka qëllime të qarta, s'ka për të gjë të vështirë. Apo nuk është kështu? Kur qëllimi është Allahu, s'ka për njeriu gjë që është e vështirë. Sepse qëllimi është shumë i madh. Je lidh direkt me Zotin, Xhelal Xhelalu. E kur lidhesh direkt me Zotin, s'ka gjëra të vështira. Ta ndjesh prezencën e Tij, ky është qëllimi i pastër, ta ndjesh prezencën e Tij. Pra në çdo moment që vjen ndonjë dallë grëre apo në një moment pluhurosi apo nxirje rrugës, fuqia e lidhjes me Zotin bën që të largohesh dhe të ruish veten tate dhe e fundit qëllimi i qartë do të thotë që ti të jesh gjithmonë i gatshëm për t'u përgjigjur faktorit dituri. Kjo dituria që ne marrim dhe japim etj. Faktikisht është çfarë është? Sprov. Apo jo? Qartësia e qëllimit e bën njeriu që të jetë i gatshëm dhe gjithmonë i përgatitur që përballë kësaj sprove që quhet dituri, të jetë korrekt. Për këtë arsye një që është i me qëllim të pastër, ky njeriu nuk ka asgjë që i duket e çuditshme apo e habitshme. I mjafton atij që të sigurohet që kjo është ajo që Zoti ka thënë, ka urdhëruar apo ndaluar dhe s'bëhet asgjë e vështirë për të. Kur ndodh kjo? Atëherë kur qëllimi është i kthjellët, kur qëllimi është i pastër. Unë nuk do të flas këtu për hadithet as për ajete që flasin për qëllimin e pastër, sepse kjo është temë tjetër, trajtohet momente të tjera, po thjesht për ta kaluar si pikë, po faktikisht kjo që për cilën ne po flasim është drita që do ta shoqëroj njeriu gjatë gjithë kësaj rrugë. Gjë që e bën njeriu të shohë gjërat ashtu siç janë. Gjë që e bën njeriu që sa herë dikush ta thrasë majtas apo djathtas mos futohet, po të përqendrohet. Kjo që e bën njeriu që sa herë që i del diçka që është e vështirë, e çuditshme rrugës, e bën që absolutisht ta kaloj shumë lehtë, sepse lidhjen e ka me Zotin, me krijuesin e Tij.
momenti i dytë i furnizimit në këtë rrugëtim, sa të vështirë dhe të lehtë, sa të gjatë dhe të shkurtër, është momenti i e vetë llogarisë. Çdo thotë vetë llogari, vetë nga fjala, vetë llogari, apo jo, bën llogaritë tuaja. Zoti i madh ta ka falë këtë mundësi në këtë botë, që ti t'i bësh llogaritë tuaja vetë. Ka të reguar se çfarë është e mira, ka të reguar dhe se çfarë është e keqja. Ka të reguar se si shpërblehet e mira, dhe ka të reguar se si shpërblehet e keqja. Dhe ti mund të bësh llogarit. Mësohu me bë llogari në këtë botë, sepse edhe në botën tjetër do të ndodhë njëta gjë. Ne me të vërtet themi që njëri ju do të dalë për para Zotit, t'japë llogari e tjere tjere, po faktikisht në botën tjetër, çfarë do t'i thotë Zotit njëri ju? Iqra kitabek, kefa bi nefsike l'jome alejka hasiba. Lexoje librin tënd, që ti ke bërë me fjalë veprat e tuja, dhe ti do t'jesh llogaritari i vetes tënde. Kështu që mësoje këtë punë, sa je në këtë botë, në mënyrë që se në atë botë këtu e kupton se ku ke problemin dhe e korrigjon, e kap situatën, kurse në atë botë s'ka moment, o Zot, po edhe i herë më këthe që ta rregulloj situatën. Ndërkohë që prej përkufizimeve interesante që ne kemi marrë në lidhje me vetë llogaritjen është që të bësh krahasimin, të arrish çdo të thot vetë llogaritës. Do të thot të bësh krahasimin mes mirësive të Zotit dhe gjunaheve dhe shkeljeve të tua. Kjo është vetë llogaria e saktë. Bësh matjen, krahasimin, dallimin. Ku jeti? Mes mirësive të Zotit dhe shkeljeve të tua, mëkateve dhe gjunave që ti i bën, kundërshtive që ti i bën Zotit. Faktikisht kur thu mëkate duke si një emër modern, si një emër trendi. Kur thu gjunahe duke si diçka e vjetër, kur thu mëkate duket vetja se jenë trend. Çfarë problemi ka? Mëkate, mëkate. Kur thu gjunahe duke si diçka e vjetër, ja më nesë bëjmë gjunahe, gjunahe bëjmë plekte këta gjonat. Faktikisht, emërtimi më i mirë është që thuat kundërshti. Atëherë bëj krahasimin mes mirësive dhe begative dhe kundërshtimit tënë. Dhe shifë se ku je pozicionuar. Kjo bën besimtarin që mos i shohë gjërat me numër, po t'i shohë gjërat me peshën e përballjes. Jo me numër, po me peshën e përballjes. Që do thot, o Zotni, po kush jeti që të kundërshtosh Zotin? Më kë po përballesh? Kupton që je tek ajo që thot Zoti, ja ju hel insanu, ma gharrake bi rabbi kel kerim. O njeri, që të mashtroj ty ndaj Zotit të kaq bujar? Që të mashtroj? Që të e gjë që të bën ty të mashtrohesh? Për këtë arsye që njeri ju tjetë i sukseshëm në vetë logaritje, ka nevoj që të shohi gjërat me dritën e urtësisë. Dë, duke parë vetën e ti vazhdimisht në syun kritik, dhe e treta, që të bëj dallimin mes mirësis dhe sprovës.
dytë parat janë të qarta, drita urtësisë, ti shofësh gjërat në atë dritë që i ka parë Zoti, jo ashtu siç mendon ti çfarë është e mirë e keqe. E dyta, vazhdimisht të shofësh tek vetja jote në syun, me syun kritik. Dhe e treta, të kesh aftësinë të dallosh mes mirësisë dhe sprovës. Janë shumë momente që ne i kalojmë në jetë dhe i trajtojmë si mirësi dhe dhurata. Po faktikisht ne mund të jemi zhyt në sprovë në atë punë. Në ka shumë momente që ne i kalojmë në jetë si dhe mendojmë se Zoti po na jep ca dhurata. Mirëpo ne harrojmë se kjo dhuratë mund të jetë edhe sprovë për ne. Zoti ndoshta po na sprovon me të, pavarësisht se ne e shohim si një dhuratë. Atëherë kur njeriu arrin të bëjë dallimin dhe merr fuqinë për të bërë dallimin se diçka që i vjen nga Zoti është mirësi apo sprovë, atëherë ditë i bëjë mirë llogarit dhe këtë faktikisht njeriu s'duhet ta arrijë kurrë, sepse vazhdimisht duhet të jetë peshorja nga krahu i tij kur i mat gjërat me Zotin xhelle Gjelaluhu. Ka vajt? Fix. Sa? Për i minut bëne gjithë këtë zhurë. Mirë, jemi në shalatale në fund të kësaj. Pike, që është dhe një fjali shumë interesante që e ka përmend Ibn al-Qayyim dhe lu Zotin që ta mbyll me këtë fjali dhe të mbetet kjo fjali si dhe mbyllja e këtij mësimi për sot. Thot Ibn al-Qayyim, Zoti mëshiroft, të arrish dallosh, thot, se çdo adhurim që të bën të çuditesh me të, faktikisht është kundër teje. Dhe çdo gëzim me gjunahin e dikujt tjetër, të kuptosh se është për ty. Dhe çuditja me adhurimin është problem. Po edhe gëzimi kur sheh ke tjetrin mëkatin dhe gjunahin, edhe kjo është problem shumë i madh. Atëherë, kur ty adhurimi nuk të qonë vetë çuditje, dhe atëherë kur mëkati të tjerëve ty nuk bën ignorues të tyre, atëherë do të thotë se i ke arrit të, si më thëmë, parametrat e duhur për të bërë vetë llogarin. Mirë, inshallah, tala me aftohemi, me kaq, lusë Allahun që të na falë, edhe të në mëshiroj të gjithë dhe paprejashtim. Kështu ne, insha Allah, tala, do të ecim në këto mësime, shkurtimisht në këto momente rrugëtimi, normalisht që do t'i kalojmë si pika, me diçka interesante që është përmend, nuk do të ndalim në detaje, vetëm se njëra për këtyre pika, vetëm njëra, as një tjetër, do të na kushtoj pak kohë. Ndërsa pjesët e tjera do të kalojnë shukaj shpejt si këto që ne po i kalojmë, insha Allah, ta'ala. Mjaftohemi me kaq, insha Allah. Bismillah, alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Falenderojmë Allahun xhalla xhelalu, mirësi dhe bekimet e Zotit, qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Siç e thamë edhe në fillim të këtij mësimi, ose në fillim të kësaj përmbledhje të mësimeve ose të gjëratave që kanë bënë me rrugëtimin e njerëzit për të Zotin, me rrugëtimin e njerëzit që quhet jeta e tij në këtë botë, duhet kemi parasysh se kë rrugëtim si që përmendëm fillim,
ka brenda vetes vet ose ka brenda ti atë surprizën që quhet surpriza e shkëputjes ose prerjes së fillit. Për të arsye edhe njeriu vazhdimisht duhet i lutet Zotit që ta bëjë të qëndrueshëm, të jetë i vazhdueshëm dhe i përhershëm. Jo më kot besimtari minimalisht i lutet Zotit 17 herë në ditë, minimalisht e muslimani më i lodh i lutet Zotit 17 herë në ditë duke thënë çfarë thot? Ë? Ça themi në 17 herë në ditë? Ha kleo. Qa themi në 17 herë në ditë? Minimalisht, muslimoni më i lodhë. Ne? Surën El Fatiha. Muslimoni më i lodhë në botë, 17 herë në ditë duhet thotë surën El Fatiha. Brenda në El Fatiha, qëfar ka? Është një ajet që ti i lutër Zotit duke thënë, ihdina sirat al mustaqim. O Zotë, na udhëzon në rrugë drejt. Po mirë, ai një që falet, a nuk është i udhëzuar, Kleo? Ai që falet, a nuk është i udhëzum? Ha? Po pse i themi ne Zotit, o Zot na udhëzon në rrugë drejt, ndërkohë që ne jemi musliman, falemi, agjërojmë? Pse i themi? Atëherë qëllimi na udhëzon në rrugë drejt është, na bëjë o Zot qëndrueshëm, përhershëm, dhe vazhdimisht në këtë rrugë. Sepse ta njohësh dhe ta kuptosh, ta njohësh është diçka, ta kuptosh është diçka tjetër, ta jetësosh është diçka tjetër dhe të vazhdosh në të është diçka tjetër. E për të qenë njëri ju kaq i suksesshëm, me këto katër procedura ka nevojë për ndihmën e kujt? Për ndihmën e kujt? Allahut. Për këtë arsye çfarë thamë ne? Ishte beslidhja mes robit dhe Zotit. I jakë në abudu, vetëm ty të adhurojmë, pas taj qëfar themi? Vetëm ty të adhurojmë, dhe vetëm për ti e kërkojmë ndim. Vetëm ty të adhurojmë, kjo është ajo që ne dumë o Zotë, t'japim besën, që ne jemi të sinqertë që dumë të adhurojmë ty, ama, ty të kërkojmë ndimën për këtë punë. Sëpse vetëm ti, i e që t'jep sukses për cien, adhurues i përhershëm i Zotit. Në më është janë disa momente shumë interesante që ne do t'kalojmë, po do t'i kalojmë si që thash shumë shpejt, sepse ne kemi mbajtur, ndoshta ka momente për këtyre momenteve që ne do trajtojmë që në kanë marrë një ose dy ose tre mësime, ndërkohë që ne do t'i kalojmë shumë shpejt, po do t'ndalimi tek, si më thënë, më kulminantja e momentit ose e pikës furnizimit ose e momentit të fuqizimit të kësaj rrugë në jetën e kësaj bote që përfundon me takimin e Allahut, me takimin e Zotit. Allahu na fal, Allahu na mëshiroft. Normalisht vetëm njëra prej këtyre pikave do të jetë disi më e veçantë. Pastaj të tjera do të kalojmë inshallah taala, do t'i kalojmë shpejt sepse do të nisim me një cikël të ri emisionesh. Do të nisim me një cikël të ri mësimesh që është rikthimi në origjinë. Kush është origjina e ditës së mërkurë? Origjina e ditës së mërkurë kush është? Tefsiri. Pra ne gjatë gjithë kësaj kohe faktikisht kemi qenë në sektorin e tefsirit. Sepse kemi komentuar surën El Fatiha dhe kur arritëm tek fjala e Zotit, i jakën abudu, i jakën e stein, dhe komentuam me një orë mësimi, pra me një natë, thamë, kjo punë nuk mbaron me kaq, por ka nevoj për detajim. Dhe kjo detajim në mori sa ko, afërsisht një vit. Kështu që jemi akoma në tefsirë, nuk kemi dalë nga tefsirë, kështu që inshallah tala do të mundohemi që këto
momente të rrugtimit dhe udhëtimit për tek Zoti t'i kalojmë shpejt, duke përmend gjën më kulminante dhe interesante që përmend çdo moment, në mënyrë që të kthehemi në bazë. Lusë Allahun që të na mëshiroj me mëshirën e ti, lusë Allahun që të na fal me faljen e ti, lusë Allahun që të na trajtoj me përkujdesjen e ti, sa të jemi gjallë në jetë në kësaj bote, po edhe kur shpërngulim nga kjo botë në jetë në varrit, po edhe kur dalim për para Zotit, lusë Allahun që të na jep sukses për të qenë vazhdimisht në këtë rrugë, në rrugën e kënaqësisë Zotit që ka emrin Islam. Amin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك الله يشرب لفظ مير